pasazhi, hajtë sa konshme në vargut parë, Gjoni fletë për fjallën që nga fillimi ishte Perëndi dhe ishte me Perëndin. Në gjuhën e shkruar të testamentit të ri, që është gjuha greke, fjalla në greqisht është logos. Pra në këtë pasazh të jashtëzakonshëm, Gjoni thotë se logos i shkëputet nga Perëndia dhe identifikohet me Perëndin, është Perëndi. Ky paradoks në tukje kishte zhvillim të madh në doktrinën e Trinitetit, në të cilën logos i shihet si personi i dytë i Trinisë. Ai ndryshon si person nga Ati, por është një në esencë dhe një në natyrë me Atin. Gjoni e pohon ekzistencën e përjetshme, veçoritë personale dhe natyrën hyjnore të fjalës, të logosit. Por që kishtë ndërmën Gjoni në të vërtet kur shkroj në këtë mënyrë dhe pikërisht vendosi fjalën logos për të përshkruar birin e Perëndis i cili erdhi në botën e njerëzve. Kur Gjoni shkruaj fjalën logos, ai përdori mendimin që e merr nga filozofia greke. 500 vjet përpara se logosi të vinë në botën e njerëzve me një trup njerëzor, Platoni, Aristoteli, Herakliti, këta filozofë të mëdhej të kulturës greke, shkruan për logosin, dhe ndërsa shkruan për logosin, ata thonë se bota në mënyrë të pandryshueshme kontrollohet nga një mendje, një arsye, për te arsyes njerëzore, të cilën ata e quajnë në filozofinë e tyre me një fjalë, logos. Gjoni, 500 vjet më vonë, e nis të gjithë kapitullin e tij me këtë varg dhe me këtë fjalë. Ai thotë, në fillim ishte logosi, logosi ishte me Perëndi dhe logosi ishte Perëndi. Tani, fjalët janë në fillim. Duket sikur Gjoni merr përsipër të shkruaj historinë e njeriu përpara krijimit. Sepse pikërisht me termin në fillim, Mojsiu nis të shkruaj vargun e parë të gjithë Biblës, te libri i Zanafillës kapitulli i parë, vargu i parë. Mojsiu thotë, në fillim Perëndia krijoi qiejt edhe tokën. Ky është fillimi për cilin Gjoni është duke folur tani tek Ungjilli i tij, kur ai flet për Logosin, kur ai flet për Jezusin që vjen në botën e njerëzve. Është i njëjti fillim me atë të cilin Mojsiu zbulon në vargun e parë të gjithë Biblës. Ky është fillimi i krijimit. Fillimi i fillimit, në përjetësinë e shkuar përpara se gjëja, materia të ekzistonte, ishte Perëndia. Dhe me Perëndin, në Perëndin ishte Logosi. Dhe së bashku me Logosin ishte edhe Fryma e Shenjtë. Tani Gjoni me një varg të vetëm më vonë, 14 vargje më vonë thotë, Logosi mori një trup u bë mish në një kohë të caktuar. Vjen nga përjetësia, zbret nga hapësirat e padukshme të perceptimit të intelektit njerëzor dhe bëhet i dukshëm. Ai thotë që fjala ishte Perëndi, të gjitha gjërat u bën me anë të tij dhe në atë ishte jeta. Kjo është mënyra se si e nis historinë e Krishtlindjes Gjoni si ungjilltar. Ai e nis me këto deklarata të mëdha të besimit të krishter, duke i dhënë logosit atributet e kujt? Krijuesit. Pa të thot, nuk është bërë asgjë nga të gjitha gjëra që janë bërë. Tani apostulli Paul, disa vite më vonë, vijon më tej duke pasuruar deklaratën e Gjonit për Logosin si krijues, kur ai shkruan te Kolosianët kapitulli 1 vargu 13 deri në vargun 17. Shikoni se çfarë thot Paul disa dekada më vonë. Ai na nxorri nga pushteti i errësirës, kush është ai? Perëndia. Perëndia. Dhe na çoi në mbretërinë e birit të tij të dashur, në të cilin kemi shpengimin me anë të gjakut të tij dhe faljen e mëkateve. Pra Perëndia Ati na nxorri nga pushteti i errësirës dhe na çoi në mbretërinë e kujt? Në mbretërinë e birit të tij, Jezu Krishti. Tani biri ka një emër, po? Logosi thotë që përpara mishërimit biri ishte logosi, ishte mendja që krijoi të gjitha hapësirat e dukshme dhe të padukshme, dhe në një kohë të caktuar, për të përmbushur të gjitha profecitë e shkrimit të Testamentit të Vjetër, Logosi vjen dhe bëhet i dukshëm. Me një trup njerëzor, lindi një grash, banon në një familje, rritet, ka një emër, të gjithë skeptikët mund ta shohin,
Të gjithë dyshuesit mund ta prekin, ata mund ta dëgjojnë madje, ata madje mund të çojnë mrekulli pas mrekullish që janë karakteri i natyrës së tij, që ai të performojë në jetën dhe shërbesën e vet. Më tej apostulli Paul thotë: ai është shëmbëllesa e Perëndisë së padukshëm, i parelindur i çdo krijese. Për kë është fjala tani? Për Jezusin. Po? Sepse në të, në kë? Në Jezusin, në Krishtin, u krijuan të gjitha gjërat, ato që janë në qiej dhe ato që janë mbi dhe, gjërat që duken dhe ato që nuk duken, fronë, zotrime, principata dhe pushtete, të gjitha gjërat janë krijuar me anë të tij dhe në lidhje me të. Ai është përpara çdo gjëje. Përpara kujt gjëje? Çfarë do thot Pali kur thot Jezusi është përpara çdo gjëje? Natyrisht që është përpara me, po? Unë jetoj 2000 vite pas ti. Mi po Jezusi i tha gjithashtu, përpara se Abrahami të ishte, unë jam. Por apostulli Pali këtu i referohet asaj që njëri nga vëllezërit aty tha, sapo tha, përpara materjes, përpara gjës, përpara dritës, përpara tokës, përpara galaktikave, përpara universit, ai ishte, shikoni se çfarë thotë, ai është përpara çdo gjëje dhe të gjitha gjërat qëndrojnë tek ai, të lidhura me të. Gjoni e zgjidh në njëherë ekuacionin e logosit si krijues, duke mos e lënë subjektin e mendimit mbi Zotin në katedrën e filozofisë së mendimit dhe kuptimit grek, dhe vendos në botën e njerëzve me një fjali dhe një fjali. Është varu i 14, i cili thotë dhe fjala, logosi, gjoni 1:14, shikoni, u bë mish dhe banoi ndër ne, dhe ne sot ditëm e pam, e vështruam, e prekëm, lavdin e ti si lavdia e të vetë më lindurit prej atit, plot hirë dhe të vërtet. Amen? Tani ndërkohë që Luka na në ngjarjen e Krishtlindjes, ungjëtari tjetër pra, ungjëtari i dytë, se këtu, i më fali i tretë, këtu ne folëm për Gjonin, i cili në ungjillin e tij e përshkron Krishtin si logosi në përjetësinë e shkuar, që krijon gjithçka, dhe në një kohë vjen dhe me një trup njerëzor në botën e njerëzve, jeton mes njerëzve si njeri. Luka, në ngjarjen që ai përshkruan, na jep detaje pafund, deri detajin më të hollësishëm, ai na tregon për regjistrimin e popullsisë nga Cezara Augusti, perandori i Romës. Pra nga Luka tani kuptojmë kohën, periudhën historike, marrim pak a shumë dekadën kur Logosi merr një trup njerëzor dhe vjen botën e njerëzve, sepse Luka përmend regjistrimin, censusin që perandori Cezar August vendos të bëjnë gjithë perandorinë e Romës, dhe Izraeli ishte një provincë e kësaj perandorie. Luka përmend burrin e emrin Zakaria dhe Elisabetën, që ishte kushërira e Marijes, që lindi Jezusin. Luka përmend angjëllin Gabriel, i cili i dha Zakarias brenda në tempull lajmin që gruaja e tij e shtyrë në moshë do të lindë një djalë të cilin do t'i vë emrin Gjon. Gjoni më pas merr lagapin Pakzori, sepse pakzonte njerëz. Dhe ai parapriu zbulesës së birit Perëndis në botën e njerëzve në shërbesën e tij. 6 muaj më vonë thekson Luka, Gabrieli, një i kryengjëll, shkon ku tek një virgjër, e cila jetonte në një qytet të Galiles me emrin Nazaret, na jepet provinca, na jepet dhe qyteti. Luka shkruan se Maria ishte e virgjër dhe se ishte e fejura, një djalë me emrin Jozef. Më pas ai tregon për lajmin që angjëlli e Maris, se ajo do të lindte një djalë që do t'ia vinin emrin Jezus, dhe më tej Luka shkruan dhe i regjistron me detaje ngjarjen se si ndodhi. Vlezër dhe motra, për gjatyre 21 shekujve që kanë kaluar nga ngjarja të cilën Luka regjistroi, Gjoni foli dhe ne sapo lexuam, Mateu shkruan, në botën e njerëzve historia e Krishtlindjes është historia më e komentuar, është historia më e përfolur, është historia më e goditur, është historia më e keq interpretuar, më e përfolura në të njëjtën kohë, më e ignoruara, më e anashkaluara dhe më e keq përdorura. Bota e biznesit, shoqëria konsumiste e ka përkthyer këtë histori si një nga mundësitë më të mira për të sjellë çfarë? Përfitime të jashtëzakonshme nga tregu i shitjeve. Nga ana tjetër, kemi përpjekjet e botës liberale
për të përdorur ngjarjen e Krishtlindjes si një skup për të tërhequr vëmendjen e medias botërore dhe deri diku ja kanë arritur. John Blackard, në një nga librat e tij për ngjarjen e Krishtlindjes, shkruan: Krishti është personi më i debatuar që ka jetuar ndonjëherë, dhe pjesa më e madhe e debatit që përqendrohet rreth tij, nuk përqendrohet rreth fjalëve, mësimeve apo veprave të tij, por rreth identitetit të tij. Sepse nëse Jezusi vërtet lindi ashtu siç Bibla thot se lindi, për një rendi tjetër, jo për një rendi njerëzor, atëherë gjaku i tij vërtet klasifikohet i ndryshëm nga gjaku i tij. Atëherë oferta që ai bën për shpengimin e botës, për faljen e mëkatit, ka sens, ka kuptim. 2000 vite pas lindjes së Krishtit në Betlehem, të gjithë mund të shohin Krishtin të qëndrojë më lart se pjesa tjetër e racës njerëzore. Vetëm në shekullin e 20, për Jezu Krishtin janë shkruar mbi 1000 biografi. Në enciklopedinë britanike në emrin e Jezusit ka 30.000 zëra të ndryshëm. Pyetja që unë dëshiroj të ngrë për ju sot është e thjeshtë. A ka një sintezë midis historisë si Gjonit dhe historisë si Lukës? Pra, a ka një pikë takimi midis këtyre dy historive? Sepse në qoftë se këto të dyja histori bashkohen dhe janë të vërteta në personin e Jezu Krishtit, atëherë pyetjes që hap këtë predikim, a mund të bëhet Zoti njëri, i kemi dhënë përgjigje. Çfarë tha Jezusi së pari për veten e tij? Përfaqësues të njërës prej feve më të mëdha të organizuara, shpallin dhe deklarojnë me mburje se Jezusi kur nuk e shpalli veten e tij, Zot. Jezusi kur nuk tha për veten e tij që ai është i një natyre me Atin. Të gjitha këto janë pretendime të religjionit krishterë. Gjoni kapitulli 8, vargu 58. Jezusi tha: Në të vërtet, në të vërtet, unë po ju them, para se të kishte lindur Abrahami, unë jam. Gjoni 14:1. Jezusi tha: Beso tek unë. Zemra juaj mos u trondit, besoni në Perëndin. Besoni dhe në mua. Jezusi merr të njëjtin nderim që i atribohet Perëndis. Gjoni 5:23. Që të gjithë nderojnë Birin, tha Jezusi, ashtu siç nderojnë Atin. Kush nuk e nderon Birin, nuk e nderon Atin që e ka dërguar. Tjetër, Jezusi e ka marrë dhe ka pranuar adhurimin si Zot, dhe ka pranuar të adhurin nga njerëzit. Mateu 8, vargu i 2, janë i lebrozur, erdi dhe adhuroj. Mëte Jezusi i thot, çfarë dëshiron që unë bëj për ty? Personi lindur i verbër, pasi u shërua, ra përmbysë sot Biblia, dhe çfarë bëri? Dhe adhuroj atë. Gjoni 9:35 dhe vargu 39 është historia, dhe Jezusi e pranoi adhurimin e këtij njeriu. Tani jetojmë në kulturën ku adhurimi i njeriu, adhurimi statujave, adhurimi i idhujve ishte blasfemi. Jezusi e pranoi adhurimin nga njerëzit në të njëjtën mënyrë siç njerëzit ishin presupozuar t'ia japin adhurimin Zotit. Mateu 14:33 thot: Dishepujt e tij adhuruan duke thënë: Me të vërtet ti je biri i Perëndis. Gjoni 20:27-29 thot: Thomai dyshues tha: Perëndia im dhe Zoti im. Kur ai shikon plagët në duart e Jezusit, në brinjët e tij, dhe në këmbët e tij, pasi Jezusi ishte ringjallur, Blanchard rendi disa fakte magnitse lidhur me famën, emrin e Jezusit. Me gjithë se data e lindjes e Jezusit është e panjohur, kjo ngjarje ndan historinë në vitet që njihen para Krishtit dhe pas Krishtit. Me sa dim, Jezusi nuk pati një shkollim formal, me gjitha të mira shkolla
qindra universitete janë themeluar në emrin e tij. Jezusi kur nuk shkroi vetë një libër, një letër. Nuk la një dokument të shkruar vetë. Por për të janë shkruar më shumë libra në krahasim me këto tjetrën histori dhe diçka që i afrohet më shumë biografisë së tij është përkthyer në tërsi apo pjesërisht në më se 1500 gjuhë. Jezusi kur nuk bëri një pikturë ndaj vetes. Nuk kemi një piktor që ta ketë portretizuar portretin e tij në kohën kur Jezusi ishte gjallë. Nuk shkroi poezi. Nuk shkroi muzikë. Megjithatë jeta e askujt tjetër nuk ka qenë subjekti i më shumë pikturave, tablove, ikonave, poezive, librave, këngëve dhe filmave. Jezusi kur nuk ka formuar ndonjë ushtri. Asnjëherë. Megjithatë miliona, më tepër në shekullin e fundit sesa në një shekull tjetër, kanë dhënë jetën e tyre për Krishtin. Jezusi nuk udhëtoi më shumë se disa qindra kilometra gjatë gjithë jetës tij. Megjithatë sot ndikimi i tij është mbar botror, është global. Mësimi publik i Krishtit zgjati vetëm 3 vjet dhe u kufizua vetëm në një vend të vogël. Megjithatë, disa nga rrjetet më të mëdha, radiofonike, televizive, sot kemi internetin, transmetimet mbar botrore komunikojnë, shpalosin mësimet dhe predikimet që janë në emrin e tij. Jezusi kryesisht i foli grupeve të vogla. Turma të mëdha mbase i kemi në mrekullinë e shumimit të bukëve dhe peshqve në mal, disa mijëra burra dhe gra dhe fëmijë. Por sot Jezusi ka më shumë se 2.5 miliard ndjekës në popullsinë e botës. Jezusi kur nuk kishte ndonjë pronë. Madje shkrimi i shenjtë e prezanton Jezusin që nuk kishte një astëk për të vënë kokën, thot shkrimi. Ati ju desh një moment hua, të merte hua, një varkë për të lundruar. Njëherë tjetër një gomarë për të hipur, madje edhe një monedhë për ta përdorur si ilustrim. Megjithatë ndërtesat pa numur të janë ngritur për qëllimin e vetëm të mësimit dhe dishepullizimit të ndjekësve tij kudo në botë. Shkrimtari i dëgjuar C.S. Lewis shkroi: Hynia e Krishtit nuk është diçka e nxitur në një vend të cilën mund ta shqitësh, por është diçka që shfaqet në çdo pikë, saqë duhet të prishësh të gjithë rrjetën që ta heqësh qafë. Dikush pyeti nëse Perëndia u bë njeri. Atëherë çfarë njeriu do të ishte? Si do të ishte? Kujt do t'i shëmbëllente? Së pari, nëse Zoti u bë njeri, ai do të ishte në gjendje të shpjegonte ligjin e djathës vjetër, profecit e djathës së vjetër. Unë gjithë Mateut 5, varu 21 dhe i varu 22, çfarë thotë? Jezus i tha, ju keni dëgjuar se u që thënë, kështu, nga të parë tuaj, por unë po ju themë. Jezus ju shpjegoi bive të Izraelit në kohën e tij, se çfarë kishte dashur të thoshte në djathën e vjetër. Më vonë duke u takuar me ndjekësit e tij, shkrimi i shenjtë thotë, ai u hapi mendjen që ata të kuptonin shkrimin Luka 24:25. Në një rast tjetër Jezusi shkoi akoma më lart duke thënë se të gjitha shkrimet e djathtës së vjetër dëshmojnë për mua, flasin për mua. Së dyti, nëse Zoti do të bëjë njerëz, ai do të jetonte jetën e korruptuar apo jetën e përsosur? A i do jetonte jetën që asnjëri nga ne nuk është mbjerë të jetojë. Pamka. Jetën perfekte. Djalla e vjetër tregon se Zoti është i mrekullueshëm në shenjtëri. Citimi Eksodit 15:11. Psalmi 48:10 thotë, Zoti është tërë drejtësi. Ai është përsosmërisht i shenjtë, krejtësisht i drejtë, në fjalë të tjera është i përsosur. Miqtë mi, kështu ishte Jezusi në jetën e tij tokësore. Shkrimi i shenjtë thotë që brejt 4:15 ai u tundua në të gjitha, por pa mëkatuar. 2 Korintasi 5:21 shkrimi i shenjtë thotë ai nuk njohu mëkat. Pietri thotë se Jezusi ishte i patëmet dhe i panjohur. Jeta morale e Krishtit
është ajo që një person duhet të pres nga Zoti. Zoti i Testamentit Vjetër dhe Zoti i Testamentit të Ri, Jahveja, që vjen dhe merë një trup njërzor dhe ne njojmë si Krishti, është krejtësisht i ndryshëm nga zotat e kulturave pagane, të cilët janë projekcion i kujt? I shëmbullimit njërzor, i epsheve tona. Grekët thonë që Zeus i erdhi dhe pati marrëdhënie intime me gratë dhe lindën gjysmë gjigantët, Herkuli, Akili, apo individ të tjerë të cilët ishin gjendit të dallonin për nga shtati, nga mallësia dhe nga veprat e tyre mes njerëzve. Miq, nëse Zoti do të bëhej njeri, dhe i do të merrte një trup njerëzor, dhe ne do ta shihnim, do ta preknim, ai nuk do të ishte as më pak dhe as më shumë nga çfarë Jezusi ishte. Ai ishte krejtësisht i përsosur në drejtësi dhe shenjtëri. Ai ishte në gjendje tham që të interpretonte çfarë? Shkrimet e Testamentit të Vjetër, tani së treti, nëse Zoti u bën njeri, ai do të binte se çmendonte çdo njeri tjetër. Një nga elementet e tjerë të Zotit është Zoti është i gjithdijshëm. Një nga atributet e Zotit është e gjithdituria i përket Zotit. Është në pronësinë e tij. Ai është i gjithdijshëm. Djata e vjetër na prezanton Zotin si perëndia i njohjes. 1 Samueli 2:3. Jobi 37:16 thotë: Zoti, thotë Jobi, i di të gjitha. Tani e njëjta gjë na thuhet për Jezusin. Ai i njihte të gjithë, thotë shkrimi, dhe dinte ç'kishte për brenda njeriu. Gjoni 2:24-25. Amen. Te Kolosianët 2:3 lexojmë se Krishti zotëron të gjitha thesaret e diturisë dhe të njohjes. Së katërti, nëse Zoti do të bëjë njeri, ai do të ishte në gjendje të zgjidhte çdo krizë ushqimi. Një element problematik botës së njeriu të çdo kohe është keqshpërndarja e të ardhurave. Nëse Zoti do të bëjë njeri, ai do të ishte në gjendje të zgjidhte me një çdo lloj krize. Ushqimi që Zoti siguroi në dhjetën e vjetër për popullin gjatë shtektimit për në tokën e premtuar, a e kujtoni? Çfarë rrithe nga qilli? Mana, çdo ditë. Kur atyre i erdhin majtundës mana, Zoti i solli shkurtat. Edhe peshi. Zoti e prezanton veten e tij si Zoti që siguron, Jehova Jire, në dhjetën e vjetër. Zoti zgjidh krizën e ushqimit. Zoti, nëse do të bëjë njëri, do të kishte çelësat e kujt, hambarëve qiellor, do të kishte përgjigjen për gjitha nevojat fizike, ushqimore për njerëzit. Dhe shikojmë te Krishti që ai pati. Së pesi, nëse Zoti do të bëjë njëri, ai do të ishte në gjendje të shëronte çdo sëmundje. Zoti i Testamentit të Vjetër tek Eksodi 15:16 thotë: Unë jam Zoti që të shëron. Jezusin e shohim, Mateu thotë, duke shëruar çdo sëmundje dhe çdo lëngat në popull, Mateu 4:23. Së gjashti, nëse Zoti do të bëjë njëri, ai do të sillte në jetë kë? Të vdekurin. Pra Zoti ka pushtet në vdekje. Në Testamentin e Vjetër, Zoti përdori profetin Elia të sjellin në jetë birin e vejushës në librin e parë të mbretërve. Eliseu në librin e dytë të mbretërve bën të njëjtën gjë. Tani në dhjetën e re shikojmë Jezus i kreu të njëjtën mrekulli, mahnitse disa herë. Ai së paku ringjalli tre njerëz, përfshi dhe Lazarin që ishte i vdekur për 4 ditësh në vallë. Së shtati. Nëse Zoti do të bëjë njeri, ai mund të kishte kontroll mbi elementet e natyrës. A është Zoti që ka krijuar natyrën? Në dhjetën e vjetër tek Eksodi 14:1 shohim se si Zoti hapi detin e kuq për kë? Për bijtë e Izraelit në dhjetën e vjetër. Tani Jezusi në detin e Galiles gjendej me dishepujt e tij në bar, u ndodhën në mes të furtunës dhe dishepujt menduan që po mbyteshin. Atëherë shkrimi shenjë thotë, Jezusi çohet, i bërtiti erës, tërbimit të ujit dhe këto u qetësuan dhe u bë bunac. Nëse Zoti do të bëjë njëri,
ai do të kisha autoritet dhe pushtet dhe mbi elementet e natyrës. Dhe së fundmi, e teta, nëse Zoti do të bëjë njëri, ai do të kishte kontroll mbi vdekjen. Kontroll do thotë kontroll absolut mbi vdekjen. Ai do të ishte në gjendje për shkak se kishte marrë një trup njerëzor, të vdiste, të varrose dhe të ringjallej sërish. Vëllezër dhe motra, së bashku me gjonin në deklaratën e tij të madhe, ne sot mund të themi besim këto, që po, ne besojmë në një shpëtimtar, i cili është një gjendje të shërojë të smurin dhe në gjallin të vdekurin, të pastrojë mëkatin, në api shpresë, të restaurojë zemra tona dhe jetët tona, por ne besojmë një shpëtimtar që është më i madhë se sa një shpëtimtar njerëzor, më i madhë se sa një mësues, më i madhë se sa një profet. Ne besojmë në birin e Perëndis, i cili është një në natyrë dhe në esencë me Atin, në përjetësinë e shkuar, shkrimi i shenjtë e një, si fjala që ishte me Perëndi dhe ishte Perëndi, por kur koha u mbush, shkruan palit e Galatasit, Perëndia bëri që biri i tij të vijë në botën e njerëzve dhe të linte përmes një gruaje.